أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. Sëtë Allahu Azza wa Jall, çka mendon për atë si e sheh atë i cili pengon apo e pengon robin kur ai falet? Kë ajet Kur'anor ka zbrit për Ebu Gjehlin, ka zbrit për Ebu Gjehlin i cili është migja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët Ebu Gjehl pejgamberi sa sallam përmendi se mbi 70 herë çka e ka thirrë në Islam. Ebu Gjehlin që e ka pas kunjen, lakabin, e ka pas Ebal Hakem. Me kasit mushrik të Mekës, Ebu Gjehlin e ka thirrë Ebal Hakem. Pse kanë thonë shqip i bje personi i urtë, personi gjikues. Pse? Sepse mushrik të Mekës kur kanë pasur një mosmarrveshje me njëri tjetrin, kanë shkuar te Ebul Hakimi, te Ebu Gjehli, që na e njohim, edhe janë konsultuar me atë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ndruar emrin dhe ka emërtuar me emrin Ebu Gjehl, baba i ignorancës, domethënë. Baba i ignorancës, domethënë xhahili më i madh, ignoranti më i madh. Dhe baba i atyre, jo vetëm ignorant, po është baba më i madh i xhahilave. Kështu i bëshit Ebu Gjehl. Ebu Gjehli çfarë ndodh? Ka qenë njëri me nam në Mekë, edhe njerëzit e kanë konsideru si në matë menë që në pak e matë knu që në këtë diqka. E njërit për i dhive shkën i thënë, oj Ebu Gjehl, që gjeli vlovit tëndë është në e marë ftyrë. Mi disë qabës shkon falet. Pa, zban me një qoshë që ti me shku mu falë, pak ma omësh, bas shkë mi disë qabës. Po në e prish rejnin qabë. Kështë janë dritu për nga meza, sëna. Kanë dash, edhe Ebu Gjehli ka thonë, vallahi, usës kjo punë në s'kam e lomë. Nuk e lomë. Ebu Gjehli shkon i thot për nga meri sasërëm, edhe njerë më së të qoftë falësh ati. Për nga meri sasërëm si avnëm vejshë. E vazhdojnë të falët, deri sa Ebu Gjehli, kër e shë për ziti të u falë, qka vallahi, thot, kam e shu, kam e shkel krytë, edhe kam e ashtin dhe, komplet kryt. Nis për me shku dhe me ashkel kryen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe me abo me dhe që ta në qmoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka ndodhë? Thot Ebu Gjehli, ta man desha të jafrona, mes meje dhe Muhammedit, dul një grok e madhe u bo, nga cila grok dul një zjarë me madhë që më trishtoj dhe në frigi, sa zban. Edhe është tërqeth, dhe është trishtu, e bëgjeli dhe ka hikë, normal. A më shaka ta është bëndë? Ka da është të ndale, pengamberi, sa thënë që të mos falet në qabe. Plot vend ka, ma ti i pengon pëse ki të falet në qabe. Shpras qabe, kitë kajnë ato, kanë vend me bo ato shirkjatët e veta, kufriatët e veta që i kanë pas, a me i ka pengu haki dhe e vërteta. Ka da është me ndale dhe me ndërprej, pengamberi, sa thënë nga falja në qabe. Ja dhe mbila alasët e sot kemi njerëzi që e vazhdojnë udhën e Ebu Gjehlit, që u pengojnë njerëzit që falë, që u pengojnë namazdit, që namazdit i etiketojnë me loj loj etiketash, edhe mundohen me mishën me shpirt që shka që namazdit mi pengun nga falja e namazit. Loj loj mekanizma, shkam pru ligje që se lejon në kod namazit me shku mu falë, kam pru ligje që s'japin pushim në ditën e gjumo, kam pru ligje që i pengojnë muslimant qka nga kryre obligimeve ndaj Zotit, loj, loj, hilesh kam bo që mos milon muslimant mu falë, po edhe kemi qasit e ti dhe muslimant me letër njoftime, që e vlat të vetë cilon mu falë në shpijat e vetë, a e zonë në nënqmim dhe mare që dikush mu falë në shpijat e atymve, edhe iq pa ftyr, iq pa mare, vinë her paseri, deri të angjallarë, dhe thënë më shprish gjallë, pse? Ka njësë mu falë, kukur, zotë, e prish me kana njeni mu njësë mu falë. Vetëm të shqiptarët kanë dozë, u prish gjallë pse ka njësë mu falë. Nuk e konsiderën prishme pësa e hecë me kurva, nuk e konsiderën prishme pësa e pinë alkohol, nuk e konsiderën prishme pësa e konsumon, loj, loj dhe tëtë, droga shtë ndryshme. Nuk e konsiderën prishme, a sitë njëse mu falë, u prish gjallë. Thëna, ju e një prish, a e ta mamë është.
Edhe çka mundon me mishë me shpirt, që alona kemi raste që baba janë dalon thmijës mu falë në shpirt vet, janë dalon bjez vet mu mlu, mu falë, loj problemesh, që dhe të çka janë cilësitë e bëgjehlit. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, e raejte in kane ala l'huda, i drejtohet e bëgjehlit dhe gjitha timve që cilëson me cilësitë e bëgjehlit. Thotë çka ta merë mendja? Me konë që del puna se Muhamedi e ka ta ma. Kush kanë ti? Kush kanë ti? Ku ki me hikë prej kësaj? Qka ta mërmendja i drejtojtë Allah Azodhen në këtë formë që ta trishton e bëgjeri, që ta banë me dhije, që ta banë me dhije, se kina me të prush të shpilat argumente, se kje konë drejtë ku me të lafijatë, ku me të ajo puna jote, ku me të ajo që ti një ditë prej ditëve ki me kuptu se gabim je konë ti e ajtë tamam, ku me të ajo puna që ti e kënë dalë personin nga falja e namazet, ku do të shkonë kjo gjest i yti, Allahu a falët, Allahu a zoftë. Ew, emara bit tekua. Këtu ka ardhen ew, nuk ka ardhen për ledhe shmëri, po për me babo me dhije, se ki pengamber thret në devë shmëri, për kje shak është në drejt, dhe s'ko hamendis është në hak, për deri sa diku shtret në falen e namazit, thret me ju afru të mireve dhe me ju largu të këqijave, kjo është në rrugën e vërtejtë. Dhe kjo është argument dhe shenjë se kjo është në të drejtë dhe kjo i cilë e pengon nga falja namazit e ka gabim dhe dalash. Dhe përket që kjo hamendje, kjo dyshim hupët, kur ta kuptesh dikan, se po të thirë në hak, po të thirë në realitet, po të thirë në halal, po të largon nga harami, po të thirë mi bo sesh dhe zotit, dyshimet largon me njerë dhe s'ko shive më në ketë. Era ejte in këtë dhebe, u atë vëlla. Thot, o Muhammed, qëfar ndodhë nëse kjo person? Këtë dhebe vë të valla, e përgëndjështron gjithë këtë argument, apo gjitha këto argumente, dhe akthen shpinën, dhe bëhet armik. Kjo është një fazë, një kategori shumë e rrezikshme dhe e hatashme. Për disa njerëz, të cëdët e kuptojnë hakin dhe pastaj, pasi që e kuptojnë, e përgënjështrojnë edhe qka mundohen pastaj me luftu. Mundohen pastaj me luftu. Shkaku i piklimit që ndin dhe islamit dhe fejs, qka kjo ju shëndrojt juve, ju shëndrojt atinve nërmicin dhe islamit. Edhe e përgënjështrojnë edhe akthen shpinë edhe mundohet qka mundohet me luftu istamin, mundohet aj me dveten me shkatru fejen. Dhe aj me ndonë se ka me dëmtu këtë thirje të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e cida është e zbritur në bishtat këtë qejtë dhe do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit. Që qëni, pa marë parasysh se sa është lufta e ashpër dhe vrash ndaj istamit dhe muslimanve, kjo fejt do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit. Pa marë parasysh se sa njerëz kanë me pranu fejnë e pasë kanë me akti shpinën, kjo fejtë do të vazhdojnë. Për kje shak e bu gjehli, të farë ndodhi, vdish në luftën e Bedrit, u vra në luftën e Bedrit, edhe u nënçmu, pinë këtë dunjo, para se të nënçmu të në akhirat. Dhe ligja Allahu të azogjën, është që zulum qarë dhe armiq të fejs mi në nëshmu pinë këtë dunjo para akiretit. Dhe do të thotë, ne e patëm shembull më të ofërt pranverën arabe. Shembull shumë të freskët. E kemi pranverën arabe. Zulum qarë që me vite banën zulum dhe mundun me luftu islamin mi në nëshmu muslimant edhe qka lazo gjelë qka i në nëshmu para këse dunjo e para se me vdekë. E mas klasmi në nëshmimin që i pret në ditën e gjikimit. Po e njëta ndodh edhe me disa islamofoba shqipfales të cëtë mundod me nënshmu islamin, subhanallah, tamam, ditën laf, du dash me folë nënshmon e nënshmen vetë vetën. Ju dalin zezat në mejdan, ju dal korupcioni në mejdan, ju dal vjedhja në mejdan, ju dalin hilet që i kanë më njëri tjetrin, ju dalin trastijat që i kanë bo poplit të vetë,
kombit të vet, nacionalitetit të vet, ju dalin mejdan. Ta më ata mundohen mu kalzu diçka më të mençëm, me nënçmu Islamin, çka edhe me ketë mundohen mi fshin krimet e veta. Së pa dhe ja përshpetojnë vetës që mi ju dalin mejdan dosjet që i kanë. Dalin mejdan se ka qenë spioni Utbës, dhe në medan se ka qenë spioni Finan Shërbimit, dhe në medan se ka vedh kaq pare, se është korruptu me kaq, se ka bë filan kontratën që është në dam të poplit, vu dhe në medan më një rezeza, subhanallah. Kjo është dhe të një përvoj shumë e vogële jona, me politikan tonë që dhe të të ala s'kanë 10 vetë, 20 vetë përvojnë po, në politikë, ju dalin në medan të rezezat. Tamam, ato të flasën të që kundra fejs, Allah i në nëshmon më njerë. Më njerë i dhe në medan e zeza. Elem ja'lem bi enë Allah e jera, këtu Allah ma zëgjeli kërsnohet këtimve. Këtimve njerëzve që i përgënjështrojnë fej, ja këtën shpinën. Thot, elem ja'lem bi enë Allah e jera. Thot, këta nuk e din. A janë të vëdishëm sa Allahu i shef? Allahu i shef këta. Allahu i përcjel këta. Allahu adin çdo hap që e bëjnë. Allahu azza jalla adin edhe ato që i shfaqin, edhe të fshehtat që i kanë në zemër, edhe veprat që i bëjnë në formë publike, edhe veprat që i bëjnë të fshehta. Allahu vadin edhe kun fekun, thot çfarë që dhe shfaqen Allahu kur don me vanzet me dan zezat. Dhe se Allahu azza jalla bën me dinë këtë formë se Allahu kur të doje këta njerëz i dënon dhe shkatron. Nuk kanë mundësi me hikë prej në dykqyre se Allahun subhanu wa ta'ala. Ku duhen e të fshehen, sa dojnë le të maskojnë veprat e tyre. Kur donë Allah që të ashfaq të zezat, zëtë me vetëm me fjallën kun, gjithat zezat që i kanë, atin dhe ju shfaqen dhe kjo është kërcnim nga ona Allahun subhanu wa ta'ala. Kella le illa mjëntehi le nesfa ambin nasie. Thot me të vërtet, nëse këta nuk thejen nga veprat që i bëjnë, nëse këta nuk thejen nga veprat që i bëjnë, le nesfa ambin nasia. Thot Allahu Azza wa Jalla, do t'i kapim nasia i thënë qësaj, pjesës së balët me pjesët e para të flokve. Thot Allahu Azza wa Jalla, nëse këta nuk bëm pishman, nuk pendon dhe nuk thejen nga të këqia që i bëjnë, do t'i kapim për këtë pjesë. Për këtë pjesë, për disa arsye. Arsye e parë është se në këtë formë njeriu nënçmohet më së shumti. Është pjesa më e ndershme dhe më e lartë e njeriut, dhe është pjesa ku më së shumti njeriu ndin dhimbje. Për këtë shkak, instinkti i njeriut është që kur të shep zjarr para vetes çka bën, e pandonën kështë. A o qështë? Sepse është vendi ku më shumë të ndihë dhimbja. Edhe është vendi ku qka pjesa maj nalë dhe maj ndesh me njeriot. Përke shakna kur bëjmë sejgjde, bëjmë këtë pjesë të balet. Edhe me hundë, e bëjmë barabar, paralel. Për me tregu në nështrimin e plot tonin ku ndrejt Allahu të zëgjër. Dhe Allahu të zëgjër, nëse këta nuk theje, nuk bon pishman, nuk bëjnë tëvbe dhe nuk pendon nga gabimet që i kanë, thot, do t'i kapim, do t'i hudhim në gjehenem për këtë pjesë, duke i kapim këtë pjesë. Në asjetin, këdhibetin khatia. Êshtë përmin në asje këdhive, khatia, thot, pjesë e balit, që është gënjeshtare edhe gabimtare. Që është gënjeshtare edhe gabimtare. Për këtë shkak, dhe thot, njeriu du të ndëron vetën që Allah më zogjel atë të ndëron, së pari herë. Të njerë du shme ndëru vetën, duke u largu për të këqijave, e duke respektu urnat Allah më të zogjel, që Allah më të të ndëru e ti. E ti kur të nënçmojsh vetën, kur të abojsh vetën gënjeshtare edhe gabimtare, duke përngjeshur hakin dhe të vërtetën, pritet nënçmimin e Allahut subhanahu wa taala. Fal yad'u nadia. Sot Allahu azza wa jall, ti drejtohet te Abu Jahlit. Sot ne ti thirr ata vet.
Ne t'i thira ato të vetë. Pse, në dje, i thënë dhe në tubimit. E Bugjehli ka pas një vend të vetin, një qardak thuj, një vend tubim të vetin, ku i kam bledh, ku i kam bledh parin e Mekës, edhe ju kam bajt atinve fjalime. Ju ka dhonë atinve fjalime a i ma të vetën. E adhonë zë gjelë, thëtë, hajtë që tash një të thira ata të vetë, ku i ka? Kur na ta marim, ta kapim për balin me hudhin gjehenem dhe me nënshmu, në të thira ata të vetë, para të cilëve qitë ke qalëm se e nënshmon për nga mberin sa osëm, apo e nënshmon një stomin. Hajtë tash në të thira ata. Oshë do me thonë mënyre komunikimit me zullum qardën, me të padrejtit, ku ju themi, hajtë tash thire ti, ata zullum qartë tu dhe bënd diqka. Kur të vjen me laqja, ty me ta marrë shpirtin e me të dënu, e nënshmimi i Zotit kur të vjen, thiri ata tujtë në të të ndimojnë të ashofë, s'ka kush të ndimojnë. Nuk ka kush del kra. Thotë Allahu Azza wa Jalla, se ne të u zebanje, thotë na, kina mi thiri zebanjet, me laqet që janë kutestare për gjehenemi. Na, thotë kina mi thiri zebanjet, hajtë të thiri ata tujtë. Thotë Allahu Azza wa Jalla, na, unë do t'i jep urdhën me laqeve të gjehenemit, që të marën t'i hudhin gjehenemet, mos i lonë dalën për gjehenemit. Kella la të ti'hu, was gjëdu wak, të ribë. Thotë Allahu Azza wa Jalla, o Muhammed, o ju musliman, mos i ngojni këta njerës. Mos i ngojni këta njerës. Sa të dëjnë të të bëjnë presione, sa të dëjnë të të kërsnonë si kanë me të përjashtu prej pune, sa të dëjnë të të kërsnonë si kanë me të përjashtu prej shpis, sa të dëjnë të të kërsnonë si kanë me të përjashtu prej vendit ku e duke qëndru, prej vendbanimit tënë, prej qytetit tënë, prej shtetit tënë, sa të dëjnë të të kërsnonë si kanë me të burgosë, mas nga ata, bani sejtë dhe Zotit. Sëpse ora bul kjabe, Allahu ka me laqë që kanë emrin zebanje, që ata dhe tëtë, qka nuk kanë mundësi këtu më afru këtime me laqeve të mdhaja, që asë si akthejnë asë njëherë fjarën Allahu ta zëvegjën. Mos i ngo këta, mos i ngo, mos i nënshtro këtime, por se nënshtrojo Allahu subhanu wa ta'ala. Was gjut, wa këterip, ban sejgjde, vazhdimisht, këshinë Allahu a zëvegjën, thëtë ban sejgjde, dhe në këtë sejgjde shfridzoje për ta lutë Allahu a zëvegjën, që me të largu këtë zulum dhe këtë shërë që e ki. Për këtë çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbih fa huwa sajid. Thot robi më së afër me krijuesin e vet është kur ajo është duke qëndruar në sejdë. Dhe për këtë çka Allahu do të thot wasjud wa qtari ban sejdë dhe afro Allahu ta zotja. Sepse sejdë është më së afër me krijuesin tënd. E kur ti je afër me Allahun, nuk duhet afërsit të jetë. Kur ti je afër me Allahun, nuk ka kusht në poshtë i dhe të në përkomp. Vallahi, nuk ka kusht në poshtë dhe në përkomp. Lusë Allahun Azzawajal që të në banë nga ta që janë më afer me Allahun Subhanu Atana, që i bëjnë sejtë Allahun Azzawajal, që i lusin Allahun Subhanu Atala, që i kanë bindje të fort në Allahun Azzawajal, kështu dhe lusim Allahun Subhanu Atala që të në e përfërcoj komp dhe eri në vdekja.